Në Korçë është zhvilluar edicioni 9 i Kupës së Pavarësisë. Veprimtari që fason me fillimet e veta në Vlorë për 6 edicione radhazi në Durrës, në Tiranë dhe më pas mbrin edhe në Juglindje. Në këtë veprimtari futbollistike kanë marrë pjesë 4 ekipe: nga Shqipëria, Tirana, ekipi Strugës nga Maqedonia, ekipi Otrantët nga Mali Zi dhe Liria e Prizrenit. Takimin e hapi Liria me Otrantën, të cilët fituan me rezultatin 2-1. Tirana dhe Struga ishin ekipet e dyta. Struganët fituan me rezultatin 1-0 me gol të nga Migjen Sherifi. Në finale, u ndeshën Otranto dhe Struga. Takimi përfundoi në barazim dhe u ndeshën 11 metrat për përcaktuar fituesin. Struganët u treguan më të saktë dhe fituan me rezultatin 4-1. Në këtë mënyrë, ky ekip ka fituar edhe Kupën Pavarësia. Ky aktivitet u zhvillua nën kujdesin e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe klubit Skënderbeu.